Shtyrja e zgjedhjeve reagon Rama, 30 qershori është e vetmja datë zgjedhjesh. Kryeministri Edi Rama reagoi në mënyrë të menjëhershme për vendimin e Metës që shtyn zhvillimin e zgjedhjeve në 13 tetor, duke deklaruar se nuk e njeh fare atë datë. Zoti Rama përmes një mesazhi që bëri publik pak çaste më parë, tha se 30 qershori është e vetmja datë zgjedhjesh. Për Zotin Rama, ky vendim i Metës ishte çmendurie e dytë që ai e priste. Ai u tha, "Prisni çmendurinë e dytë, tani thjesht më shirojeni." Data e nxjerrë nga filxhani i revolucionit imagjinar është një nullum absolutum, duke nënkuptuar se vendimi Metës për të shtyrë zgjedhjet lokale është i pavlefshëm.